Grecia ka kthyer mbrapa 50 ditë zjarr fiksit që ishin nisur nga Malishi e Korsa drejt shtetit fshin për të ndihmuar mbi situatën me zjarrit që kanë pushtuar pyjet në disa rajone. Pas më shumë se 4 orësh në doganën e kapshticës, pala greke ka kthyer mbrapa zjarr fiksit dhe mjetet që po shkonin për të shuar flakët në shtetin fshin. Grecia kishte kërkuar ndihmë në mekanizme europiane të mbrojtjes civile, ku bën pjesë edhe Shqipëria. Ndërkaq Ministria e Mbrojtjes ka reaguar për refuzimin e ndihmës nga ana e Greqisë, ndonse Shqipëria u tregoi gatshme që të ndihmojë me 58 efektiv për shuarjen e zjarreve. Ministria ndërkaq sqaron se pas asaj kërkese, Shqipëria është treguar e gatshme të ndihmojë, por Greqia ka refuzuar, duke thënë se ndërhyrja nga toka është plotësuar nga vendet e tjera.